Të drejtë për drejtë jemi tani në hapësirën të ftuarit të ditës. Do të flasim për çështjen e sterilizimit, për cilën duket se ka të tjera detaje nga dosja hetimore, duket se SPAK do të rimarë në pyetje ministrin Beqajt, ndërkohë që ky fundit ka bërë një reagim në rrjetet sociale duke evidentuar faktin se ajo që ndodhi me çështjen e sterilizimit në fakt i bëri një të mirë të madhe shëndetësisë dhe specifikisht çështjes së sterilizimit. Unë do të lidhem tani me deputeten e Partisë Demokratike zonjën Albana Vokshi në një bisedë përmes Skype-it. Zonja Vokshi sa herë ka folur publikisht, ka denoncuar këtë çështje publikisht. Përshëndetje zonja Vokshi, tani jemi në fazën kur drejtësia ka vepruar për ju? Faleminderit shumë Ula për ftesën. Dhe faleminderit që si televizion, por edhe ju personalisht e keni trajtuar çështjet e shëndetësisë dhe koncesioneve në shëndetësi në mënyrë të vazhdueshme. Për sa i përket pyetjes juaj, a ka vepruar drejtësia? Unë mendoj që hetimi është ende i paplotë, por aq kohë sa Ilir Beqa gjendet jashtë, ndërkohë që Klodian Repa, zëvendësi i tij, është në burg, së bashku me Ilir Rapajn dhe me 6 persona të tjerë të cilët kanë masa arresti me burg apo detyrim paraqitje. Ky hetim ende nuk ka shkuar atje ku duhet. Pa u vënë para përgjegjësisë autorët e koncesionit të sterilizimit, autorët e koncesionit të check-upit, autorët e koncesionit të laboratorëve, pra autorët e koncesioneve në shëndetësi, dhe këtu flas për Edi Ramën dhe Ilir Beqen, hetimi është i paplot. Pse e them këtë? Asgjë nuk bëhet në asnjë ministri, jo më koncesione që kapin vlerën 400 milion euro, apo me shpenzime dhe me kostot e që ne kemi vënëre edhe kanë të kaluar çdo planifikim, si që është rasti i sterilizimit, apo me shërbimet e paguar apo të pakryera si në rastin e check-upit, do merrin edhe për masa edhe shumë të mëdhaja se 400 milion euro të parashikuara fillimisht. Asgjë nuk bëhet pa miratimin dhe pa djenin e Edi Ramës. Një punonjës, një pastrusa apo një roje nuk vije në një ministri pa okejnë e diramës. Mendoni juve tendera, prokurime apo koncesione të vlerat të tila. Pra çdo gjë është bërë me okejnë e diramës, çdo gjë është bërë me miratimin e diramës dhe me bekimin e ti. Së dyti, Ilir Beqa është iniciatori. A i ka qënë pjesë e çdo faze. Plasin për sterilizimin. Ka qënë, jam e sigurt, autor i hartimit të termave të referencës, dokumenteve të tendrit, të porositjes studimit të fizibilitetit. Ka qënë aji cili me firmën e ti, ka firmën kudo, nuk ka hezituar, nuk është shëhur pas emrave të tjerë, se me arogancë ka menduar që nuk do vinte një ditë që drejtësia edhe mund të funksionata. Pra me firmën e ti, ka vendosur, ka miratuar komisionin, ja unë ku kam edhe dokumentin, i cili është njësuar me originalin, i cili ka mban firmën e Ilir Beqës, dhe ka shumë dokumentat të tjë, ja ku keni firmën e Ilir Beqës, i cili ka miratuar komisionin e dhënjes e koncesionit partneritetit publik-privat për sterilizimin. Ndërmjet emrave të tjerë, ka edhe djalin e halës së tij, pra donte të kishte në kontroll çdo gjë. Në konflikt të hapur interesi, ai ka vendosur në përbërje të çdo komisioni, në çdo fazë ka vendosur njerëzit e tij që ti kishte të gjithë në kontroll të plot. Ka bërë edhe një shkresë të dytë, mbas një viti apo disa muaj, që kur e ka parë që bënte mu, e ka hequr djalin e halës dhe ka miratuar po me firmën e tij një komision tjetër, pra ka hequr vetëm kushuririn e tij të parë. Po ashtu, ka qenë me firmën e Ilir Beqës në kontratë, kjo është kontrata, është njësuar me originalin, pra
janë munduar që ta zhdukin kontratën, po harrojnë që janë 7 kopje të tij dhe plus që janë edhe kopje të njësuara me originalin të ardhur zyrtarisht nga Ministria e Shëndetësisë. Pra, që vërtetojmë, pra që është Ilir Beqa i cili ka firmosur, pra me firmën e tij edhe këto kontratë koncesione. Tani në një reagim që zoti Beqa e ka bërë në rrjetet sociale duke thënë se për të ashtu quajtur në thaj afera e sterilizimit, pohon se me Koncesionin e sterilizimit shërbimi kirurgjikal në Shqipëri në fakt soli ndryshimin. Ai nga ana tjetër në këtë reagim ka pranuar njohjen me Umbro Staçinin dhe Ilir Rapajn, duke sqaruar se kjo ka ndodhur pasi ai ishte bërë minister. Dhe sa i përket dyshimeve që lindin me për udhëtimet me ta, për cilat ai do të ripyetet në SPAK, thot se fakti që ndodhej në të njëjtin fluturim me ta nuk beson se kjo është një indicie për fajsi. Si e lexoni reagimin e zotit Beqaj? E ke parasysh që si ai i mbytyri që kapet pas asaj fije së kashës për të mos u mbytur, Ilir Beqaj ka të qartë që nuk ka më shfutim. Është munduar ai, është munduar dhe prokuroria speciale që ta mënjanojnë hetimin për Ilir Beqën. Por janë fakte që flasin vetë dhe janë shumë të thjeshta. Ola, më lejo që të shpjegoj të shpjegoj për ju dhe për publikun 2-3 fakte që tregojnë qartë këtë aferë. Është si inceneratorët, është si çekapi, është si laboratorët, është njëjtë. Përcaktohej paraprakisht kush do e merrte koncesionin. Në këtë rast kanë gjetur Ilir Rapajn, i cili mbasi ra dakord në këto udhtime që fillimisht, nëse mbani mend, në një investigim të Birnit në 2015-ën, pasi u pyet prej Birnit, Ilir Beqa e mohoi faktin që e njifta. Pastaj mbasi insistimit tha që po e njoh, e kam takuar vetëm një herë a dy herë në takime zyrtare, nëse mbani mend. Pra, o e njef, o nuk e njef dikë, por në informacionet që mua më kanë ardhur nga disa burime që kanë preferuar që të mbeten anonime, ai jo vetëm që ka njohje me Ilir Rapajn, por ai ka pasur, Ilir Rapaj ka paguar për të, edhe shërbimet spitalore, kur ai është dashur që të shtrohej në një spital në Itali pas një incidenti, dhe po ashtu, informacionet që vijnë nga brenda grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Ilir Beqa ka edhe një shtëpi të blerë në një nga qytetet e Italisë, pikërisht për Ilir Rapajn. Unë nuk mund të them që këto janë vërteta, por SPAK-u duhet të jetojë duke ndjekur paran. Apo jo? Janë informacione që kanë ardhur nga vetë grupi parlamentar i Partisë Socialiste që më kanë ardhur mua dhe unë i kam bërë publike të dyja këto. Por le të kthehemi faktit që dhe këto janë të shkruara edhe në hetimin e SPAK-ut. Qendra e sterilizimit ultramoderne ka qenë ndërtuar 1.7 milion euro nga kredia e Bankës së Këshillit të Evropës. Ka qenë ultramoderne më e madhja në rajon dhe përballonte e parashikuar që të përballonte të gjithë volumin e sterilizimit të mjeteve. Pra ajo që mbete ishin këto veshjet një përdorimshë. Apo jo? Qofse keni parasysh, Ilir Beqa përmend faktin që nuk është vënë në përdorim basi është ndërtuar, pra qendra e sterilizimit. Por duhet kemi parasysh që për të vënë në përdorim duhet kishe staf, duhet kishe infrastrukturën. Për këtë arsye, qeveria e Partisë Demokratike në 2012-ën ka marrë një kredit tjetër, po të Bankës së Këshillit të Evropës, ka qenë 19.5 milion euro, 15.9 milion euro, dhe 1.5 kredi, dhe 1.5 milion euro grant. Pjesë e kësaj ka qenë edhe trajnimi i stafit profesional. Pra ishte gjithçka gati, mund të vijej në përdorim, vetëm me pak para më shumë për mjetet një përdorimshë, dhe të bëhe publik. Se u zgjodh koncesioni për ky partneriteti publik-privat, pse ju dhurua Ilir Rapajt që kishte një kompani me vetëm veten e tij të punësuar me 1500 euro kapital, 100 milion euro koncesion,
kur fare mirë të gjithë mjekët pranojnë që mund të bëhej shërbim publik ose mund të tenderohej shërbimi i blerjes së mjeteve një përdorimshë. E para kjo, pra është një dhe ashtu sikur se spaku shkruan, as nuk është inventarizuar në momentin që është miratuar koncesioni. I është dhënë Ilirapaj një qendër sterilizimi ultramoderne që përdoret dhe sot me energjinë që paguhet nga publiku, që janë miliona euro, mos harrojmë kostot që i jepen privatit, pra Ilirapaj, që janë super fryra, nuk janë të vetmet për sterilizimin. Ka dhe kostot të fshehura, është energjia elektrike, është uji që përdoret, pra janë miliona euro të tjera mbi atë që është publikuar tashmë 76 milionshin deri në fund të 2022-shit, po duhet të ketë shkuar mbi 80 milion tani se koncesionari paguhet çdo muaj. Për këtë kontratë, në fakt, për kontratën me vlerë 76 milion euro, doja të kujtoja se ish ministri Beqa nuk e quan Koncesion, por një partneritet publik-privat që ofron një shërbim të cilin shteti duhet a krye, thot ai, për qytetarët e vetë, sikur se është shërbimi i sterilizimit për instrumentet që përdorin kirurgët, veshjet e tyre, dezinfektimi i sallave në operacione e të tjerë. Dhe thot se zbatimi i suksesshëm i kësaj kontrate në vite ka sjell që në sallat e kirurgjisë të spitaleve publike të ulet ndjeshëm infeksioni spitalor dhe të ulet me të paktën 1.8 ditë qëndrimi i një pacienti në spital. Pra, ai ndër të tjera liston edhe të mirat që ka sjell kjo kontratë. E para është formë koncesioni. E dyta le ta quaj si të doj Ilir Beqa. Kjo është një vjedhje e hapur. Është një vjedhje e hapur dhe në dokumentat edhe nga hetimi i spakut, ka rezultuar që janë të mbi fryra të gjitha kostot që paguhen për sterilizimin. Duaj të kujtoj që mjek, një për tyre, mjeku Koni, i cili edhe ka qenë pjesë e grupit që e ka denoncuar në spak, kanë denoncuar faktin që është 80 herë më i lartë kostoja që paguajmë sot, se sa kostoja që mund të duhej për të paguar nëse shërbimi do të ishte i publikut. Por për aq kosta nuk ka një analizë kosto-efektivitet të këtij koncesioni, pra pse është dhënë koncesioni, a ka një analizë të saktë, nuk ka një analizë të saktë kosto-efektiviteti të këtij shërbimi. Por Ilir Beqa ka gjetur Ilirapaj, ka porositur një studim fizibiliteti që nuk ka bërë asnjë analizë të thelluar, dhe këtë e thot edhe spaku, përveç se kemi denoncuar dhe ne. I ka qepur termat e referencës ashtu sikur se ka dashur ai, dhe ja ka dhënë Ilir Rapaj, i cili ka një kompani me vetën e vetë të punësuar. 100 milion euro koncesion. Ka ana tjetër, të mos harrojmë që të gjitha kostot e paraqitura nga Sani Service për se cilin nga nivellet e vështirësisë së operacionit, kanë qenë shumë më të larta si sa kompania, ai konsorciumi, të cilit nuk ju dha koncesione. Llogaria bëhet që në një vit, konsorciumi të cilit nuk ju dha koncesioni, kishte ofertën 250 milion lek më pak se sa Sani Service. Pra, pse nuk u morë parasysh kjo ofert, por u morë parasysh oferta e Ilir Rapaj, apo sepse kështu e kishte parashikuar Ilir Beqa dhe Ilir Rama që kostot të ishin të fryra, dhe pjesa më e madhe të nën kontraktohej të kompani, skema inceneratorve, është e njëta skemola, skem vjedhje e maramënse, por në këtë rast flasin për parat e shëndetit të qytetarve, të shkonin në për kompani dhe në mënyrë indirekte të shkonin në xhepat e Ilir Beqës dhe të Edi Ramës apo personave të tjerë të përfshirë. Por, kujtoj këtu, çfarë ka sjell kjo? Nuk është e vërtet që është ulur ditë shtrimi në 1.8. Kjo është mashtrim, është gënjeshtër, kam kërkuar dje, par dje, kam kërkuar gjithë, odi kam kërkuar me vite të tëra studime dhe analizat mbi efektin e koncesionit të sterilizimit, si që kam kërkuar edhe për efektin e koncesionit të check-upit. Nuk ekziston. Për kundra, si e shpjegoni që nuk ekziston?
nuk ekziston, nuk e publikon, ekziston, sepse secili repart e ka mesatarin e ditështrimit. Unë kam të dhëna nga disa reparte në QSUT, që të regojnë që në krahasime 2013 është shtuar ditë qëndrimi. Pra nuk është ulur, nuk është e vërtet që është ulur. Do t'i bëjmë publike shumë shpejt gjitha këto të dhëna. Nuk është e vërtet. Pra edhe duke u mbrojtur, Ilir Beqaj po mashtron. Kanë dhier disa shkrime, disa studime në disa portale, në disa gazeta, që në fakt nuk janë burime zyrtare dhe mund t'jenë thjesht të paguara për tek personat e interesuar, por që nuk përbëjnë asnjë burim zyrtar. Nuk ka. Un mund t'ju them për shembull që mund t'ju marr disa raste për disa prej reparteve. Janë informacione. Po. Për shembull. Nga 2019 në 2022 në djegje plastik, ditë qëndrimi mesatar është 4.8 për pacient. Në reanimacion 11.5. Pra ku e keni 1.8-ën kur kjo në 2013 ky tregues ka qenë ose i barabartë ose më i ulët. Le të marrim një tjetër. Në klinikën 1 është ditë qëndrimi 4.9. Pra ku është 1.8 a Ilir Beqës? Është mashtrim. Edhe ajo, nuk kam kënaqësi kur them që ditë qëndrimi është 5 apo 4.1 apo është rritur në krahasim. Ka qenë 4.4 në 2018 dhe është 4.9. E kuptoj. Në një prej reparteve në QSUT. Pra, sterilizimi që thonë këto si ka ndikuar, nga ana tjetër, nuk është vetëm një proces i sterilizimit që ul ditë qëndrimet, jo, është i gjithë menaxhimi. Apo ulja e infeksionit, nuk mund të vi vetëm nga përmirësimi i sterilizimit, të gjithë duam dhe prandaj u investua dhe në qendrën ultramoderne të sterilizimit, po është menaxhimi që nga roja, tek pastrimi, tek doktori, tek mjeku, tek infermieri, pra me mënyra se si organizohet puna për pritjen e pacientëve që mund të mbartin infeksione, kurimin e tyre, futja në sallën e operacionit, dalja nga operacioni dhe e kështu me radhë. Pra, e para që ka mashtruar, nuk ekziston, e dyta nuk ekziston një studim i tillë zyrtar, me gaburime zyrtare, që të verifikojë dhe ta konfirmojë atë që thot Ilir Beqa, po që mua më rezulton që është e pavërtet. Dhe e treta dhe më e rënda është që është dhënë urdhër nga Ministria e Shëndetësisë, jo një herë janë bërë denoncime të her pasershme nga opozita, për ndërprerjen e operacioneve. E mbani mend basi u depozitua në SPAK, unë duat kujtoj që ne kemi denoncuar e qishë në 2015-ën Prokuroria e Tiranës, basi e mbajti dosjen për 3 koncesione e mbylli për fat keq, por u rihap nga SPAK-u dhe me një herë mbas rihapjes nga SPAK-u, ju e mbani mend që Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manasiliu urdhëron të ndërprerjen e operacioneve në mes të muaj. Po pse? Pret sëmundja? E kuptoj. Që kanë planifikuar ndërhyrje dhe kanë të domosdoshme ndërhyrjen në një moment të caktuar. Si i themi ne? Pritë se do bëj unë olën, po Albana letë presi sepse nuk kam i si, po nuk është këshu. Pra, ka pasur pasoja të rënda në shëndetin, por mund ke pasur edhe në jetën e pacientëve të ndryshëm, sigurisht dhe të familjeve dhe sigurisht dhe të shoqërisë. Kush i llogarit këto kosto? E kuptoj. Kush i llogarit këto shëndetin e qytetarëve? Pra nuk është vetëm kosto financiare, nuk është vetëm korrupsion. Jo, kuptoj. Po është koncesion që ka pasur dëm shumë të madh, është krim dhe duhet hetuar si i tillë. Dhe çfarë pritshmërisht keni ju për këtë hetim? Deri ku do të shkojë? Do të shkojë atje ku ju prisni të shkojë apo jo? Unë mendoj që presioni publik, presioni nga ana e opozitës është shumë i lartë për sa i përket hetimeve të organeve të drejtësisë dhe organit të akuzës. Unë i bëj thirrje SPAK-ut që dhe vihem edhe vetë në dispozicion për të dhënë gjithë informacionin që unë dhe kolegët e mi të Partisë Demokratike mund të kemi dhe i bëj thirrje që të hetoj deri në fund me profesionalizëm.
Pashkuar Edi Rama dhe Ilir Beqa para drejtësis për koncesionin e sterilizimit të check-upit të inceneratorve e kështu me radhë, nuk do mund të vihet dot drejtësi, nuk vë dot drejtësi mbi bazën e një padrejtësie. Dhe moshuarja e Ilir Beqës pas hekurave të Bugut është padrejtësi. E kuptoj. Nuk mund shkoj antari i komisionit të urdhëruar nga Ilir Beqa në Burg dhe Ilir Beqa akoma vazhdon sillet vërtet duke i dhënë kohë dhe për të shehur provat, për të zhdukur dokumentacionin. A është parë ndonjëherë që SPAK-u thoi që nuk gjejmë kopjen e kontratës me firmën origjinale të Ilir Beqës? Pra, po përdorin lloj-lloj mënyrash, Edi Rama po mundohet t'i japë kohë Ilir Beqës. Po SPAK-u nuk duhet marri më urtra, SPAK-u duhet i shkoj deri në fund, sepse abuzimi me parat e shëndetësis, ndërperja e operacioneve, mosdhënia e shërbimit të duhur në kohën e duhur, ka pasur kosto të mëdha njerëzore dhe humane. Kjo është arsyeja që unë i kërkoj SPAK-u që të shkoj deri në fund, sepse nuk mund vër drejtësi pa çuar Ilir Beqën pas hekurave. Faleminderit zonja Vokshi për këtë komunikim që realizuam së bashku. Punë të mbarë në vazhdim. Faleminderit juve. Dhe duke